Një shaka nga koha e Imam Aliut, paqja qoftë mbi ta, alayhi salam. Një ditë, shokët e pejgamberit, pothuajse të gjithë 10-15 prej tyre edhe Ebu Bekri, Omeri, Osmani, vetë profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi ta dhe familjen e tij, ishin ulur me një hapësirë dhe po hanin disa urma shumë të freskëta të mira. Por shokët e profetit e bërën një plan dhe tha të gjitha bërthamat e hurmave do t'ja vendosin para Imam Aliut. Gjërisa imami fliste me dikën tjetër, Omeri, Ebu Bekri, Osmani të tjerët, vetë profeti Muhammed, i ahudhnin bërthamat para Imam Aliut. Dhe në fund e pa që ishin ledh mëse 40-50 bërthama. Edhe i thanë, ja imam se kemi ditë që ka që shumë ti hanë hurmat. Tha që gjithë të bërthama krejt më hurmat na paske ngron. Thot, unë e bare i kom ngron edhe po shihet. Po ju, ju i keni ngron me gjithë bërthama. Pra, shikoni miqtë të nderuar, kur bëni shaka, kur më zboni në favor të njeriu që me përqesh ata, sepse një thënje profetike thot, nëse e përqesh një person me sjelljet e ti, ose shkepon, ose diçka në të folur, ka të meta e tjera e tjera, atëherë thot nuk ka me ta marë Zoti shpirtin, pa të bërë si ai që e ke përqesh. Por, mundeni me bo shaka, por jo në favor të njerëzve. Bërni shaka në favor të gjërave të vdekura, si bërthamat e hurmave, sepse ato nuk i dhrohen. Edhe ki se va, sepse sot, dikujve t'ja japësh një buseshje me një shaka të bukur, me të vërtet, keme pas një shpërblim të Zotit, sepse shumë njerëz e shikojnë këtë botën me negativitet, e ti i jep një pozitivitet. Prandaj edhe të bësh shaka, nuk është keq, por jo në favor të njeri tjetrit.